Natyrë, personazhe apo edhe njerëz të thjeshtë, të tilla piktura do të gjeni nëse vizitoni galerinë e krijuar nga vet piktori Artan Kaja, në vendin e tij të punës, e gjejmë duke pikturuar. Kaja është një artist i njohur jo vetëm në qytetin liqenor, por edhe mes artistëve shqiptar, ku spikat për larmishmërinë e punimeve të tij. Ëndra ishte aktrimi, ndërkohë që vazhdoi rrugën e artit të bojrave dhe penelit. 4 vjet që e marrë me aktrim deri në vit 4 gjimnaz dhe nuk arrita do më thënë që të putesha në atë rrugën që të vazhdoj Akademinë e Arteve, nuk e di, ashtu ishte sistemi atërës dhe nuk munda që të, po prap shko drejt artit. Vazhdova konkurova në Akademinë e Arteve, më vonë dhe fitova degën piktur. Kaja tregon se i pëlqen të pikturoj më së shumë të njerëzit. Piktori është i gjithanshëm, duhet të bëj gjithçka. Mua më pëlqen punoj umanët, merë me njerëzit. Dalë në natyrë, pikturoj, janë futur pejsazhit. Sërse e kisha shumë qef pejsazhin, po tani më shber, si dhe da themu, një si ves. Piktura kërkon pasion, që të mund të jetosh për mes artit, thot ai, edhe pse ky fundit nuk ndihet i vlerësuar në Shqipëri. Piktura do pasion. Se nga ana morale, në ratë të parë, mos bësh hile, mos kopjosh. Ti jesh i vërtet në atë që bën, punosh me bojë. Kemi mungesë kulturën e për artin si shqiptar. 80% për mua nuk e din, nuk e kanë idenë se çfarë është i piktur e vërtet. Edhe institucionet nuk e vlerësojnë artin, thot Kaja. Jo, nuk investohet, them të vërtetën. Si që investohet për shumë për gjërat e tjera, jo, te arti jo, sinqerisht. Nuk. Dhem kjo për artistët? Si zdem. Dy fjalë i ka edhe për piktorët e rinj. Ndeshmëri në pikturë. Të punojnë, të hidhin atë në telajo atë që mendojnë ata. Artan Kaja e stopoi artin e tij për 8 vite me radhë, ndërkohë që sot, i frymëzuar edhe nga qyteti ku jeton Pogradeci, vazhdon pasionin e tij që e karakterizoi që fëmijë.